A e dini se çfarë thot ngjyra juaj e syve për ju? Sytë nuk gënjejnë kur, ato janë dritarja e shpirtit, pasi edhe pa vedije thonë gjithnjë të vërtetën. Një aspekt i syve që i bën ata lehtësisht të lexueshëm nga të tjerët është ngjyra. Ngjyra e syve është një tipar gjenetik që përcaktohet nga sasia e melaninës në sy. Irisi i syrit përcakton ngjyrën e tyre duke vendosur se sa dritë duhet të kalojë përmes tij. Ngjyra juaj e syve mund të thotë shumë për ju. Nëse nuk e keni idenë se çfarë, zbulojeni. Syt ngjyrë kafe. Ngjyra kafe e syve është më e zakonshmja në botë. Thuaj se 55% e njerëzve i kanë syt në këtë ngjyrë. Njerëzit me këtë ngjyrë sysh janë zakonisht të drejtë, por ndonjëherë pak hakmarës. Sidoqoftë, edhe kur doni të veproni ashpër, sytuaj ju tradhtojnë dhe tregojnë se sa të ndjeshëm e të sjellshëm jeni. Kjo ngjyrë prej dheu gjithashtu nënkupton një tip personaliteti që është i sigurt dhe në të njëjtën kohë i thjeshtë. Njerëzit me sy ngjyrë kafe janë partnerë të mrekullueshëm dhe jo pak herë janë të gatshëm të heqin dorë nga disa gjëra për t'i bërë të tjerët të ndihen të kënaqur dhe të lumtur. Gjatë jetës së tyre ata zhvillohen profesionalisht për të qenë lider dhe kanë më pak të ngjarë të kenë vese të caktuara, janë fizikisht aftë dhe kanë një forcë të madhe mendore. Syt blu. Bluja është ngjyra e dytë më e zakonshme e syve në botë. Thuhet se njerëzit me sy blu janë imun ndaj dhimbjes. Ata mund ta tolerojnë dhimbjen disa herë më shumë se sa njerëzit me ngjyra të tjera të syve. Kanë një qëndrueshmëri të madhe dhe rrallë ankohen për problemet apo dhimbjet e tyre. Sytë e zinj. Thuhet se njerëzit me sy të errët ose të zinj janë shumë të besueshëm dhe i mbajnë sekretet si askush tjetër. Janë të përgjegjshëm dhe mund t'i rezistojnë mirë presionit, qoftë ky social apo i një rrethane tjetër. Ata janë të besueshëm dhe është e vështirë t'i ngasmosh emocionalisht. Mund të duken të qetë, por kanë edhe anën e tyre të egër, që jo të gjithë kanë mundësinë ta shohin. Syt e gjelbër. Ngjyra e gjelbër e syve është një nga më të rrallat në botë. Ju shpesh mund të dëshironi të largoheni dhe të veproni me kokëfortësi, por në fund arrini të përshtateni. Ngjyra juaj e syve i tregon botës për pasionin tuaj intensiv dhe ju jep një sens misteri dhe enigme që i bën njerëzit kurioz. E gjelbra konsiderohet gjithashtu një ngjyrë shumë rinore, gjallëruese, kështu që këta njerëz prirën të sjellin gjallëri. Nëse keni sy të gjelbër, ndonjëherë mund të dukeni si shumë serioz në fillim, por nuk jeni gjithnjë ashtu. Njiheni për shkathësinë dhe vendosmërinë që keni. Syt ngjyrë gri. Njerëzit me sy gri shpesh kanë një konflikt të brendshëm emocional dhe kanë të vështirë të marrin mendime racionale. Sidoqoftë, pas luftës ata dalin prej saj më të fortë se kurrë më parë. Çfarëdo që të thotë shkenca apo psikologjia, se i cili prej nesh është unik dhe ka mënyrën e tij të menduarit, të shprehurit e të tjerë, pavarësisht ngjyrës së syve.